Si pas horoskopit, tre meshkujt ideal për të martuar ju përkasin këtyre shenjave. Të zgjedhësh partnerin që do të shoqëroj për gjatë jetës nuk është një mision i thjeshtë. Yjet mund të na ndihmojnë të gjejmë njeriun e përshtatshëm për të martuar. Megjithatë, asgjë nuk është e sigurt, por nëse di të zgjedhësh me kë do të ndash zemrën, mund të jetosh një histori të bukur dashurie. Ne po ju tregojmë tre shenjat më të mira për të martuar. Ujori, nëse po kërkon një djalë romantik me një anë shumë të ëmbël dhe të ndjeshme, sigurisht do të dashurosh thellësisht një ujor. Është partner perfekt, sepse ëndrat e tua nuk do të jenë kurrë një mister dhe ai do të bëjë të pamundurën të plotësojë. Ka një dëshirë të egër për të ndjekur zemrën dhe nuk do të kesh asnjëherë dyshime mbi të. Do të jetë gjithmonë i hapur, i drejtë dhe shumë i ndjeshëm. Defekti vetëm është që mund të jetë pak i fiksuar, por kjo nuk është arsye për të mos i dashur. Kur ke një ujor në jetën tënde, nuk do të ketë vend për të mërzitur apo për frikë. Ujori mbi të gjitha dashuron lirinë dhe do të jetë e nevojshme që të mos ta shtypni shumë atë. Ujorët kërkojnë njerëz kreativ dhe inteligjent në krahët e tyre. Luani. Është e ditur që një Luan është një lider nga natyra, karizmatik dhe një dashnor i përkryer. Një partner Luan është për ato që kanë kurajo. Kur je në shoqërinë e tyre, do të jesh plot energji. Të lindurit nën shenjën e Luanit duan të kenë çdo gjë nën kontroll dhe t'i bëjnë gjërat sipas mënyrës së tyre. Lidhja me një Luan nuk është e kollajt sepse ata kanë tendencë të largohen nëse nuk trajtohen siç ata duan. Megjithatë, nuk do të ketë asnjëherë një partner të tillë si Luani, më zemërgjerë dhe besnik. Ki besim tek ai dhe do të bëj të pamundurën që lidhja të funksionojë dhe do të luftoj me ty. Do të gjesh gjithmonë aktivitete entuziaste për të praktikuar bashkë. Kur bëhet fjala për dashuri janë argëtues, të besueshëm dhe ekstremisht të respektueshëm. Luani dëshiron pranë vetes një person që t'i kuptoj dhe të jetë i ndërgjegjshëm për veten e tij. Akrepi. Nuk ka partner më të mirë për t'u martuar. Lëre besimin në duart e një akrepi dhe nuk do të jesh kur i tradhëtuar. Kur bëhet fjala për dashurinë, një akrep është ideali, sepse përveç se di të jetë një partner i mirë, do të jetë dhe miku yt më i mirë. Ai do të jetë gjithmonë me krah të hapur dhe asnjë nga sekretet e tua nuk do të trajtohet pa kujdes. Janë shumë të kuptueshëm dhe gjithmonë do të ndiheni të strehuar me ta. Në të vërtetë, gënjeshtra është ajo çka urrejnë më shumë dhe arsyeja që mund të largohen. Për fajtë të natyrës së tyre shumë të sinqertë dhe pasionit për jetën, këta djema kanë shumë shoqëri.